Kryetar dhe Komisionit 12 për treguesit kryesor makroekonomik e financiar. Ai analizoi faktorët kryesorë që kanë ndikuar në rezultat. Gjatë vitit 2011 vazhdoi trendi pozitiv i rritjes së eksporteve me rreth 30% më shumë se 10 mujor i vitit kaluar. Kurse investimet e huaja direkte vazhdojnë të ruajnë trendin rritës, ashtu sikur edhe gjatë vitit 2010. Këto rezultate janë rrethoi reformimet thelbësore që ekonomia shqiptare nga 13.5% që ishte në fund vitit 2010. Reforma strukturore e ato regulatore, privatizimi masiv, shkurtimi shpenzimeve operative dhe mbajtja një administrate të vogël, si dhe stimulimi sektorit privat nëpërmjet trefishimit nivelit i vitit 2011. Shpenzimet korrente janë parashikuar të Këto janë përgjigjet. Ndërsa ti zotëris do t'i përgjigjem i varkë Sergej Jeseninit, jam gati që kravatën më të mirë t'ja varkë kalit që më partë më dalë. Herë, zotë minister, zotë i ru kam bjesë. Për të sjaruar.